Mbroma dhe mirë se erdhët të nderuara zonja dhe zotrinj. A ndihmoi vendimi i UEFA-s në uljen e tensioneve në vendet ballkanike apo edhe në dënimin e akteve raciste? Është debat që ka vazhduar edhe pas vendimit. Në fakt, më gjatë do të vazhdoi edhe më gjatë. Shumë analist, opinionist janë shprehur dhe mua ndoshta më vund pak dilemë nëse duhet ta vazhdoj të trajtoja këtë temë sot. Madje edhe ata që pasi kanë qenë për 3-4 orë në ekran, thonë që uap, se flisni ende për këtë çështje. E vërtetë është se ka ende për diskutuar, është një vendim që nuk është zauruar dhe për më tepër, Shqipëria ndjehet dhe është deklaruar se është trajtuar në mënyrë të padrejtë nga UEFA. Dhe Serbia nuk është ndëshkuar për racizmin. Shikoni çfarë thot një nga ndjekësit e Tunait Ilvatare në Facebook për temën e sotme, racizmin në Ballkan. Racizmi është një ndjenjë inferioriteti e shoqërisë që lind nga një arsye. Në vendet e Ballkanit pothuajse e kanë të gjithë. Në bazë të arsyeve që ushqejnë atë në Ballkan, është shumë e vështirë të ndërhysh ti zgjidhjes, sepse ato sot përmbajnë një reaksion domino. Shembulli i fundit është Krimea. Prandaj UEFA ishte më e kujdesshme ndaj Serbisë sesa ndaj Shqipërisë? Për këtë dhe pasojat e kësaj situate në Ballkan, ja të ftuarit e mi për sot. Gjovalin Shkurtaj, studiues i gjuhës dhe letërsisë shqipe, antar i Akademisë së Shkencave. Qendrimet e medias ndërkombëtare për ndeshjen në Beograd e shtynë të shkruajë një artikull për Vox News, të titulluar Miq faqebar dhe mikpritës faqezinj. Në pakreshta të mbështetur me argumente tregon se e vërteta ishte ndryshe dhe se sytë vëmendja duheshin hedhur në fenomenin e racizmit ekstrem të serbëve ndaj shqiptarëve. Mustafa Nano, analist, drejtues i ZMV në Ora News, vendimin e UEFA-s për të ndëshkuar skuadrën tonë kombëtare nuk e shpjegon me racizmin ndaj shqiptarëve. Mendon se kjo mënyrë e arsyetuarit na shërben si alibi për të justifikuar paftësinë për të lobuar e për të pasur një ZM të fortë në arenën ndërkombëtare. Ferit Duka, historian, incidentin gjatë ndeshjes Shqipëri-Serbia cilëson si një shpërthim të shqiptarofobisë pa asnjë arsye, duke bërë një krahasim të flamurit që u valvitin mbi stadiumin Partizan dhe flamurit autentik që ka përfaqësuar Shqipëri ndër vite, thotë se nuk ka një ngjashmëri, por shqiptarët nuk duhet të bien prej provokimeve të qarqeve shqiptarofobe. Aleksandër Çipa, analist, ka bindjen se patologjia etnike shpesh ngatrohet me racizëm në Ballkan. Shqiptarët përballen vjoshmërisht me këtë duguri. Ngjarjet e fundit rizgjuan edhe instiktin antishqiptar dhe natyrisht edhe ritheksimin e ndjenjës së përzier të kombëtarizmit me nacionalizmin. Mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni këtu, profesor Shkurtaj, po e nis me ju. Ishte kënaqësi nga ana ime kur pash që një Z si juaj, antar Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, kishte dalë në mbrojtje paktën në media ndërkombëtare që ishte shumë e padrejtë në mënyrën si se ka trajtuar çfarë ndodhi në ndeshjen e Beogradit Serbi-Shqipëri. Pse e bëta shkrim? E para po ju falenderoj që më nderuat, që më ftuat. Kam edhe kënaqësinë që jam me një grup miq, disa më të vjetër, disa më të ri, për që unë i nderoj për sa shkruajnë dhe sa kanë shfaqur. Ndoshta për njerëzit që më njohin mua, që njohin gjuhëtarët në përgjithësi, që dinë sa pak nge kanë gjuhëtarët për të marrë me sportin, dikush sonte mund të thotë po ky, këtu, ose ka thënë atë ditë kur ka lexuar artikullin tim. Vërtet ndjek pak sportin, po atë ndeshje po e shikoja me dëshirë dhe isha bashkë me ti me shoqe, më bëri vesh i mirë, si i thonë mbi Shkodër, kur pash se ndeshja filloi bukur. Filloj me një pamje të babait të Lorik Camës me një sportist serb, bën edhe një shkëmbim fjalësh të bukura, jati Lorikut i tha dhe mua më pëlqeu shumë, 90 minuta do të jemi kundështar, pastaj përsëri jemi miq e puthi, por pas 40 minutave ajo puthje mbeti e ngrirë dhe mua më kujtoi atë metaforën e Ismail Kadares të krushtit janë të ngrirë. Ajo puthje e qiltër e këti sportisti, i sportisti mbeti e ngrirë në faqen e një sportisti të një populli. Pra unë duhet të bëja diçka dhe mendova se duke ju drejtuar dhe traditës shqiptare që kush tjetëri shkon mik duhet pritet si tillë, e mendova se ai titull mund të pëlqej gazetarve, mund t'i kap gazetarët, miq faqebar tek mik pritës faqezinj. Dhe mendova kujt i drejtohem. Mendova të drejtohem mediave sepse brenda vendit jam i bindur se kam shumë miq në media. Përderisa për shumë vjet kam dhënë lëndën e gjuhës shqipe tek gazetarët dhe edhe ju kam pas studentë, ju mbaj mend, jeni nga studentët e mira që kam pasur dhe mendoja që do të mirëpritet
Fakti që një gjuhëtar që nuk merret, nuk është tifoz sporti i thekur që në stadium nuk dihet se kur kam shkuar për herë të fundit, thot një diçka dhe unë kam dalë në mbrojtje të asaj që është rëndësishme. Ndjenjat kombëtare dhe qëndrimi shtetëror i një vendi fqinj nuk duhet të turbullohen, të përzihen me elemente të qëndrimeve të shfrenuara sportive. Dhe mendoj se duke shkruar për këtë çështje kam dash të përgjigjem një gjëje që e ka populli shqiptar. Para se të vinim këtu me profesor Feridin, po thoshim në popull shqiptar thuhet kujt i thrasësh të përgjigjet. Po i thirret mirës, përgjigjet e mira. Po i thirret keqes, sigurisht e keqja të gjën. Dhe unë mendoj që e kemi për detyrë të gjithë sa jemi të thrasim të mirës, të thrasim edhe medjave, qoftë edhe medjave të ndërkombëtare, që ta shikojnë situatën e shqiptarëve në Ballkan jo me gjyslyk të vjetruar. Nuk jemi më as në kohën e... Keni fjalën për mediat shqiptare apo mediat serbe? Se kam përshtypjen që ata që ishin më të vjetruar këtë radhë ishin në Serbi se sa në Tiranë. Jo, unë besoj se dhe mediat ndërkombëtare duhet ta dinë se Shqipëria është një vend i vogël, por është një vend që ka rrezatuar gjithmonë mirësi dhe që për një vend i tillë që sot është shumë i përhapur në botë dhe është më i gjerë në botë se sa brenda botës shqiptare, ta themi brenda mjedisëve shqiptare, duhet të shikoj çfarë sjell ky element shqiptar në botë dhe të mirat e këtij elementi janë shumë më të mëdha, prandaj unë mendoj se në mediat e rëndësishme edhe ndërkombëtare, gazetarët në mënyrë të veçantë duhet të zgjaten pikrisht atje ku është më lart. Domethënë, që t'ia bëjnë të qartë botës që në qofë se francezët ka një gjë që ka thënë Victor Hugo dhe unë e kam thënë dhe përsis. La bonté doit être récompensée et la négligence doit être punie. Me një përkëthim aty për aty, pra e mira duhet shpërblyer dhe e keqja duhet ndëshkuar. E keqja për të ndëshkuar kësa herë ishte e keqja që u bënd dhe i skuadrës sonë të futbolit, dhe atyre djenve që shkuan me zemën e tyre të bardhë dhe luajtën 20 minuta shumë mirë dhe mua si njëri që di pak punë sportit, por që i di mirë se si janë punët e mira, besoj, më vjen keq që është folë shumë pak për ata 20 minuta, kur sportistët tanë u ndodhen. E para, jo përçmuan flamurin, himnin kombëtar që po këndohej. Nuk ishin as i flamur kombëtar të tifozave, as edhe tifozave që ishin gazetarë të shquar, që kishin shoqëruar skuadrën, nuk e lejuan pra asnjë far simboli kombëtar. Nuk ishte shumë gjëra të mira për të raportuar. Jo, duhet të raportoj kjo që sportistët tanë me gjithate e përbin atë edhe presionin psikologjik që kanë pasur. Atë trysni psikologjike, luajtën mirë, filluan të luajnë shumë mirë dhe përballuan edhe të qellorit me zjarr. Unë nuk po e quaj fshek zjarr, ai është zjarr. Ata hollën zjarr në stadium me qëllim që të pengonin përparimin e ndeshjes. Pra ky ishte një rast që sigurisht që se që ndodhi atje dihet, por mënyra se si u analizua më pas dhe si arrit deri te ai vendim, do ta vazhdojmë pak me panelin deri kthehemi profesor bash. Muçi, kështu e përjetove dhe ti vendimin e UEFA-s? U përpoj që dëgjesh fajtorët, ku gabuam ne, ku ishin ata më mirë? Leximin e ngjarjes unë kam pak ndryshe. Por nga ana tjetër nuk mund të mohoj që edhe unë pash, si thuash, në një mas të madhe ata që pan të gjithë. Pam tifoza në fush, pam dhunë të ushtruar, pam një stadium të tërë, që përton një kor kolosal që bërtiste, që skandon të frazën vritin shqiptarët. Pash lojtarët tanë shumë korekt, po pash edhe lojtarët e Serbisë ishin shumë korekt. Lojtarët e Serbisë ka qenë shumë korekt. Dhe me njëri tjetrin këta, janë sjellë në mënyrë më korekte të mundshme, bilem kam bevasuar në mënyrë më pozitive. Pash dhunën, e përsëris, dhunën që ushtrua nga tifozët, dhe ishte një dhunë kështu spektakolare, nuk ishte një dhunë rafinuar, fshehur tek tuk sporadike, ishte një grup njerëz që usulën në futën në fushë, kishin si duket edhe lirim për të futën në fushë. Në këto rrethana, pra, duke vlerësuar atë që kanë parë të gjithë, unë jam shokuar nga vendimi i UEFA-s. Dhe nuk di se si e justifikojnë.
mund të identifikohet me si thuash me rolin e ndrojtur me drojen e përfaqësuesve tan atje, me avokatët tan atje, me federatën ton atje, ose me fuqinë e Serbisë. Po sigurisht edhe me fuqinë lobuese. Po rrjedhoi me fuqinë e Serbisë dhe fakt Serbia ka dëshmuar gjithmonë që në term në arenën ndërkombëtare ka ditur të luajë shumë më mirë se ne, ka ditur të lobojë, ka një diaspor më aktive se ne, më fuqishme se ne, edhe në terma financiar. Kështu që këto janë faktorë që duhen marrë në konsiderat. Por sido që ta gjykosh vendimin e UEFA-s, nuk mund më shërkosh dhe nuk ka rëndësi fare, do të thonë se kush jeti, je shqiptar, je serb, je francez, je... Apo gazetari The Guardian, që në fakt ka mbajtur një qëndrim shumë pozitiv, pro Shqipërisë dhe fakti që dhe ai ishte i skandalizuar se si ishte marrë ai vendim. Kështu që, po tani, në qofse, si thuash, këndën e shikimit të hapim pak. Sepse këtu është folë shumë për nacionalizmin sërb, për racizmin sërb. Unë mendoj që nuk duhet harrojmë që të njëtin nacionalizm dhe të njëtin racizm e demonstrojmë dhe ne. Nuk e demonstruam në këtë rast, sepse kjo rast ishte rasti që pëton, u shfaqen sërbët. Mirë po, nuk është mirë... Ku kemi në një rast, si e kemi demonstruar, ne mjep një shëmbu. Po, për para ndeshjes, në qofse ti do ndiq një gazeta sportive, edhe gazeta tona nacionale, gazetet e tjera, natyrës politike, kulturore, që kanë pasur në fokus ndeshjen, kishte vetëm tituj, kuptojnë që e përndizni situatën, ishin titull nacionalist. Gazeta sportive, kuptojnë, si thuash, krijonin, ti lexoje artikull, kuptojnë, dhe ti jetoje me situacionin që prit, po shkojmë në luftë. Edhe gazetat tona sportive, pastaj edhe reagimi që u bë këtu mbas ndeshjes, me mira njerëz që pushtuan sheshet e qyteteve. Mirë, pa ishte më shumë histeri pozitive se sa ndonjë ndjenjë madhe po racizmi ndaj serbëve. Dëgjoj, unë kam parë atë ndeshjen, unë kam parë një lokal. Dhe mbasi dola nga lokali, mua turmat më tramaz. Ishte një turmë e madhe, ishte e palogjikshme, nuk ishte kuptim. Kuptoj, po ishte një feston, turmë që nuk thirrin për çfarë. Nuk thirrin serbët. Jo, ishte një turm raciste. Sigurisht tani, e ka libim brënda, e ka justifikimin brënda, sepse ishte një turm që po reagonte, nuk ishte kjo që po vepronte, po reagonte ndaj gjë që kishte ndodhur. Po edhe për tek sa ngjarje tani, unë besoj që ne e dimë që të gjithë që vazhdimisht si shoqëri, media, kultura jonë, politika jonë ka demonstruar, do në her pas here, qasje nacionaliste në marrëdhënien me fqinjët, me grekët, me serbët. Kështu që nacionalizmi, okay, në këtë rast ishin serb, do të thonë që u dalluan si Delia Zeje, sepse ata e demonstruan në mënyrë të qartë, bën një show të dhunës, por nacionalizmi është një sëmundja jonë, është një patologjia jonë. Profesor Duka, ju si e pat vendimin e UEFA-s dhe e shoj apo i friu më shumë zjarrit të racizmit në Ballkan, ai vendim? A u bë UEFA me më të fortin apo me më të dobtin? Se është krijuar ka edhe një tjetër teori që kishin më shumë frikë se mos destabilizoj Ballkani, po të mos jepni të drejtë Serbisë për shembull. Nëse për ne nuk është se u shqetësuan më shumë, janë dëgjohen të gjitha këto mundi. Tani në opinionin tim e para herë jam dakord me parafolsit dhe ajo që unë desha të shtoj në këtë mes është fakti që pa diskutim vendimi i UEFA-s u prit keq nga shqiptarët sepse ishte i padrejtë dhe i parësyshëm, aq më tepër që rehabilitonte atë çka ne pam atje në stadiumin Partizanit të Beogradit, një shfaqje e shëmtuar, pra siç e kam quajtur e shqiptarofobis, dhe që pa diskutim ky vendim ka hapur me të drejtë diskutime, është pritur me pak kënaqësi të madhe në rrethet e ndryshme shqiptare, brenda Shqipërisë politike dhe jashtë saj. Unë desha të theksoj për te i kësaj që pa diskutim dhe unë hyjt e kata që jam shumë i pak kënaqur me vendimin. Dhe nuk jam në gjendje të bëj analizën e sakt të vendimit nëse ai ishte i lidhur me një kontekst gjeopolitik, ishte i lidhur me arsye të natyrës politike, me arsye konjunkturore po të karakterit politik, apo ishte i lidhur me aftësinë lobuese serbe dhe, siç thonë disa, pa aftësinë tonë lobuese
që unë nuk dua të ta pranoj këtë fundit, pra, sepse në opinionin tim kam përshtypjen që organet tona kanë bërë ato që u takonte, pra ta bënin, kanë bërë një punë të lavdrueshme për të paraqitur atje, për të dokumentuar atë që ka ndodhi. Për mua është më tepër syri dhe veshi i dikujt tjetër që s'donte të t'i dëgjonte ashtu siç duheshin par, pra dhe duheshin lexuar këto fakte dhe dëshmi, për arsye sepse këtu pastaj hyn thashë edhe një seri arsyesh që nuk, duhet një seri arsyesh, nuk përjashtoi asnjërin, as arsyet me karakter politik. Po pa diskutim që lidhen, ne duhet kemi parasysh të shi që fuqia lobuese e Serbisë në arenën ndërkombëtare, duhet dini që Serbia e ka pas lobingun ndërkombëtar, jo me këtë, ndoshta me kuptimin e plot që i japim ne sot, e ka pasur që në fund të shekullit 19, shteti serb dhe në fillim shekull 20. Kur propagandon të literaturën në Paris e tutje, kur propagandon të gjithë shka serbe, dhe propagandon të me një fuqit i jashtëzakonshme. Pa diskutim që këtu hynë në veprim shumë faktor, edhe faktor të natyrës geopolitike si pasmeje, interesin që Evropa mund të ketë për Serbin që të qëndroj këtej dhe mos shkoj nga Putini. Mos shkaloj nani. Për shumë, në që se ishte për vizitën. Por gjithsesi, jashtë këtyre faktorve, unë mendoj që vendimi i UEFA-s duhet nga ana jonë duhet lexuar sigurisht me pak kënaqësi të madhe, duhet pritur ashtu siç është pritur, por kam mendimin që ne nuk duhet të gozhdohemi tani dhe të mbetemi të lidhur pas kësaj ngjarjeje dhe pas asaj çka prodhoi kjo ngjarje. Pra nuk duhet të jetojmë në një mënyrë, po them unë, negative dhe gjatë me këtë ngjarje. Sepse si që kam thënë, ndodhi, ndodhi, si që kam thënë, mendojmë për një radhë ose jo, më falni. Shqiptarët kanë fituar, pavarësisht nga vendimi i UEFA-s, pavarësisht nga vendimi që mund të merret edhe në shkallë të dytë në apel. Shqiptarët janë të fituar. Bota pa se çfarë ndodhi në Beograd. Dhe bota, si pas meje, di t'i shof dhe t'i analizoj fakte. Pavarësisht nga qëndrimet e konjunkturës. Bota pa edhe stolin e balës, që po qëlloj nga lojtari serb, ndërkohë që, qipa, për para se të pyet se kam pyetën direkte, Aleksandar Vučić, kryeministri i Serbisë, ka qenë sot në Londër, në një takim me student të London School of Economics, dhe kur është folur për ndeshjen me Shqipërinë, ka thënë se pret Ramën në Beograd që të ndërtojë një marrëdhënie me Shqipërinë, pra e ka nisur me nota pozitive, por në vazhdim të fjalës së tij me studentët e LSI-s ka thënë se asnjë futbollist shqiptar nuk u dënua, por ata u mbrojtën nga homologët serb. Dhe për atë çfarë ndodhi në stadiumin e Beogradit në 14 tetor është përgjegjësi e shqiptarëve. Tani janë në rregull të gjithë njerëzit apo nuk kuptojmë ne se çfarë fundon? Nëse do të ishim në epokën para fotografisë dhe para imazhit audiovizivë, do ta kishim vështirë ta vërtetonim, ndërsa tashmë imazhet e asaj dhune janë shpërndarë në gjithë median globale. Unë do doja që të rikthesha prapë tek momenti i parë i interpretimit. Më ka bërë përshtypje një koment i një kolegu italian, i cili pak a shumë e karakterizoi kështu atë që përcolli episodet e komentet e ndeshjes përfaqësuesve son me atë serbe. Tha, patëm një datë sportive, e cila pasoi dhe u katandis një çast sportiv, dhe më pas kemi një ngjarje politike. Dhe faktikisht kështu është, gjithë ngjarja sportive, përfundoi në lunën e 42. Pati. Është një nga ato rastet kur introduksioni i ngjarjes është edhe vetë subjekt. Dhe unë ndaj të njëjtin vlerësim me kolegun Nano që shpreh që media jonë në përgjithësi e ngarkoi emocionalisht opinionin publik. Dhe janë dy opinione, opinioni sportiv në rastin e ndeshjeve, sepse është dhe opinioni publik që në përgjithësi është pak më i ftohtë se sa opinioni sportiv. Në rastin konkret u ngjis, u bë gati një trup e vetme, dhe opinioni publik dhe opinioni sportiv. Dhe patëm një emocion i cili unë nuk dua ta quaj nacionalist, sepse e shon edhe në një kontekst historisë
së afërt që kanë përjetuar dy shoqëri dhe dy popujt. Dhe kjo introdukt u bë pjesë e subjektit që pasoi dhe që fatkeqësisht subjekti sportiv ishte shumë i shkurtër, i pamjaftueshëm, i ndërprerë dhunshëm. Unë mendoj që kjo pati dhe një kontekst të tretë, që është ai tashmë i artikuluar dhe i pranuar dhe zyrtarisht nga diplomacia ndërkombëtare. Ju e dini shumë mirë sot në shtypin ton, është përkthyer një shënim i ditarit të përfaqësuesit të Senatit Amerikan që bëri një vizitë gati inkognito në gjithë hapësirën ballkanike dhe që përkoi me këtë gjë dhe praktikisht e shpjegon shumë qartë se çfarë backgroundi diplomatiko-politik pati ky incident që doli nga suazat që një ngjarje sportive. Dhe kemi pasaj një përkim të lëvizjeve diplomatike të fuqishme në rajon, vizita dhe pritja deri me paradë ushtarake e presidentit rus Putin në Beograd. Kemi gjithashtu një problematike cila elektrizoi hapësirën e marrëdhënieve diplomatike jo vetëm të Shqipërisë. Në këndvështrimin tim është rast i rrallë në diplomacinë e 20 viteve të Shqipërisë që në të njëjtën ditë shënon tre nota proteste diplomatike në vende të fshinj, me tre vende të fshinj. Pra e kuptoni se çfarë impakti shkaktoi. Doli më nga suaza e trajtimit si një ngjarje sportive. A pati racizëm në vendimin e UEFA-s? Unë dua të besoj që burokracia e UEFA-s është një burokraci tipike europiane. Dhe shpesh në substancën e saj shumë evident kleptokracia. Dhe këtë them edhe duke marrë në konsiderat të gjitha të tërësi faktesh që është përcjell në median europiane për akuza të drejtë për drejta dhe për afera që trondisin shtypin dhe median sportive. Dhe unë nuk duhet besoj që edhe në një trajtimin e një rast të tillë të përjashtohet ndërgjegja e kleptokracisë dhe të vinë ndërgjegja e balancës në drejtësi dhënje nga ekipi gjykuës i UEFA-s. Jo, për të qenë sakt me termat, se përdoret termi që Sërbë bërëdhushollën në racistë nda shqiptarëve dhe atyo mori vendim racistë për sërbë nda shqiptarëve. Kjo është e pytja, mund mos këtë qenë... Jo, përshë është i terpë, është futur offside në këtë mesë, pëse nuk ka të bëjnë, ne nuk kemi racistë tjetër, obdojnë në ndryshme nga termi racistën përndohet për i numër caktuar racës që janë në planet. Këtu bëhet fjallë për nacionalizm, këtu bëhet fjallë për anti-shqiptarizm, apo për albanofobi, si që është i termë që ka përdohet Berisha. Përsa racizm nuk është vëndin të përdohet. E ka të huazuar, zoti Berisha. Nuk e di. Unë mendoj se këto që i trajtojmë këtu shkojnë krahas dhe plotësojnë njëra tjetërin, por unë për vete mendoj që edhe jam dakord me ndërhyrin që bëri zoti Mustafaj për termin. Termin racist e ka zgjeruar kuptimin edhe nuk është mirë të përdoret kështu, po unë do të isha që shtypi serioz, edhe tek ne, edhe më gjërë, edhe më lartë, duhet jetë serioz e të mos pranoj shpifje. Për shembull, mua nuk më ka ardhur mirë që në të njëjtën ditë, në qoftë se gabohem me datën 17, ditën e premte, ndërsa jepe një intervistë e pashë në kompjuter, kuptohet, e kryeministrit Edi Rama nga CNN-i, po në CNN jepet një, shkruhet një artikull ku thuhet, vllai i kryeministrit shqiptar komandoi dronin kështu edhe kështu. Bëhen shpifje, akuza të cilat kur suprovuan dhe këto botohen, shkojnë kaq lart. Unë do të kisha një dëshirë, që nuk jam analist as gazetar, si profesor, si shqiptar, si studius, po mbi gjitha si njëri që mendoj se në takon të mendojmë më shumë, më mirë, para se të themi gjërat, ata që janë të kësaj fushë duhet me profesionalizm të synojnë që të zhbëjnë atë që bëhet gabim ndaj shqiptarve. Të themi të vërtetën ashtu si që është dhe të drejtojmë e saj që vjen nga populli. Qështë ta kesh setërën për vete, thotë Kosovari, që ashtu ma prej dhe muaj. Unë do të kisha dëshruar që dënimi për këtë ndeshje të jepej si pas regullave sportive, por duke i parë mirë gjërat edhe jo duke mos parë gjërat për shqiptarët. Për shembull, unë besoj se nuk është shaka, nuk është vendi për të bërë shaka, por sportisti ynë, ai fare djali, nuk shkoj që ti bjerë karigës me kokë, po i ra karigë në kokë, dikush ja veshi me karigë në kokë. Ky është një fakt që nuk mund të mohohet dhe nuk mund të kalohet të si do. Dhe ai që e mbante karike nuk ishte sportist, po ishte civil. Atëherë, aq më tepër. Unë si sigurist. Pra,
Dhe pam edhe njerëz që dihet që vetëm sportistë nuk ishin, që janë edhe të dënuar dhe që dukeshin në fush. Kjo do të thotë që po ta ulim, do të kërkoj ndjesë edhe nga shikuesit edhe nga paneli edhe nga gjithë jo këtu. Kur vinë të huaj në shtëpi mysafir, të ftuar, zakonisht shtëpitë të kanë pas traditë që t'i lidhin qend. Atëherë policia e një shteti që pret të bëhet një ndeshje shumë e rëndësishme dhe që di se këtë se çfarë mund të ndodh, duhet që të rregulloj mirë që t'i lidh qend, domethënë t'i mbërthej mirë ata që dihet se janë shkatërrimtar ndeshjes, që duan që të fitojnë emër të mirë me punë të këqija, siç pam aty realisht dhe i pa gjithë bota. Në këto besoj se ne nuk duhet heshtim. Po më kujtohet tani në çast dhe mendoj se është rasti. Një herë të vetme ka ndërhyr Leon Tolstoi për probleme politike për gravatën e Stolipinit. Kur u bë një gjakderdhje e madhe e tha nuk mund të hesht. Kërcej përpjet Leon Tolstoi, la romanin pa shkruar. Edhe unë me pyetje që par zoti Mustafa çpo shkruaj. Kam lënë një libër përgjithësim këtë ditë se edhe më është orientuar pak puna aty sepse vërtet dola jashtë boshtit. U mora me punë sporti, pa qenë sportist, pa qenë sportdashës i thekur e tjera, sepse nuk të mora dhe më sot në emision, të kam të orientuar komplet. Jo, unë më falenderoj që më ftuat që ta din njerëzit se shqiptarët, kur reagojnë, reagojnë mirë dhe për mirë, dhe unë do të dëshroja që mediat tona t'i thrasin së mirës. Dhe nërsa po vija këtu, kam dëgjuar, sa po kështë e filluar një emision, ku kështë e bërë një emision të buku Marin Mema, është një nga djemë, kemi shumë gazetar të mirë, unë jam mik i tyre, shumici kam pas student, por mbi gjitha më pëlqen që duhet të thrasim, ai i ofroi, i dha sonte publikut shqiptar, shikuesve shqiptar, një pamje që ka edhe serb që punojnë në Shqipëri, ka sportistë serb që janë në Shqipëri, të cilët janë të mirë gjendur këtu, janë të mirë pritur këtu, janë pra shqiptarët, nuk janë agresiv dhe kundër serbëve, thjesht sepse janë serbë. Siç ndodhi me serbët, me shqiptarët atje. Kam vetëm pak sekonda publicitet, më duhet largohem, por siç thotë profesor Shkurtaj, nuk mund të ri pa fol. Rrezikojnë dhe këto thirrjen në stadiumin e Beogradit, rrisin nacionalizmin midis dy vendeve, Serbisë dhe Shqipërisë? Unë besoj edhe kam prirjen të mendoj se thirrjet janë gjithmonë të motivuara mbi një bazë. Ka thirrje të mira, ka thirrje kur ndodh diçka e mirë, kur martohet dikush të gjithë thonë sa e bukur ka danosja, marshallah, marshallah, hanë e pinë dhe këndojnë dhe bëjnë edhe brohërimë. Pra, motivimi duhet të jetë që unë nuk e mendoj se mund të bëhet një ndeshje sportit dhe tifozët të jenë shumë të kënaqur edhe kur humbi skuadra e tyre. Kjo s'ka kuptim. Dhe kur bëhet gol të mos shprehin kënaqësinë që u bë. Por megjithatë, është fjala lojë. Dhe bile mua nuk më pëlqen kur thuhet luftë sportive. Loj më loj, është loj, fjale loj do të thotë që njerëzit do të luajnë. Dhe loja parakupton që nuk ka të bëj me mjetë e dhune, nuk ka të bëj me vrasje, nuk janë armiq, janë kundërshtar. Dhe unë me aqë sa kam parë në vjetën time, kam vendere që tifoz këta sportistët në mbylljet ndeshjeve, edhe ai që humbetë dhe ai që fiton, shkëmbejnë fanelat. Do më thënë e kanë përnderë që kam luajtur me këtë skuadrë që është kjo saj. Dhe unë mendoj se edhe u tha këtu, mirë, që sportistët vetë, edhe sportistët me aq sa mund t'i ndiqnim, duke që disa sportistë përpiqeshin t'i mbrojnë këta sportistët tanë. Kjo është një gjë e mirë, por ama unë mendoj që në qëndrimin ndaj kësaj ndeshje, UEFA, përfaqësuesit e saj, drejtuesit e saj, duhet ishin profesionistë. Rogën e marrin, shpenzimin për të shkuar me avion klasit pare dhe për të fjetë në hotelet mira, me siguri e kanë kryer,
por nuk kanë kryer atë. Syt nuk i kanë hapur mirë për të parë si është e vërteta. Kjo mua derisa të vdes më mbetet peng në zemër dhe kërkoj që gazetarët, analistët ta thonë mirë. Rumbullak, Pasharje, unë nuk kam asnjë epitet për Platinin. Por cilësimi im është që ai nuk e ka parë me syt e profesionistit ndeshjen e zhvilluar në Beograd. Sportistët shqiptar kanë qenë shumë korrekt. U gjakosën, i thënë hundën, i thënë dorën, asgjë, as pshertin, as bubullin. Tani dikush duhet i marrë mbrojtje dhe duhet jetë ai që ka organizuar. Nëse UEFA ka organizimin e sportit për arsye politike, atëherë duhet ndrojë cilësimin. Ajo është organizatë që merret me drejtimin e sportit, me organizimin e ndeshjeve dhe t'i marrë mirë masat. Motivimet e pamira edhe për rezultatin. Unë mendoj se ajo vlerësimi nuk është i drejtë. Nuk është i drejtë nga pikpamja e ligjeve sportive. Kjo pjesa tjetër pasaj e rëndon edhe më shumë. Mu t'i kështë e ndërhyre? Vetëm se duhet të thënë që kjo çështje nuk është se kanë mbaruar, ëh. Edhe këtu ka disa shkallë gjykimi. Jo, unë besoj se ke shpresë vërtet që jo, mund të rikthehet. Po sigurisht kanë shpresë. Kanë shpresë sepse kjo kompromenton ata burokratët, kleptokratët do besosh, që thotë çipa. Apo jo, te komisionet. Jo. Apo ata nuk janë pjesë. Jo, ata janë pjesë e kësaj burokracie sportive, por ata mund ndikojnë komisioni mund të jetë apo tjetër, po me thënë drejtën un kam besim që ka aty njerëz brenda strukturës apo struktura të tjera që të cilat shohin si më të rëndësishme integritetin e vendimit që do marrin, integritetin e moralit që ato prezantojnë nëpërmjet vendimit, sesa një interes banal apo sesa një lidhje të natyrës klientelisti që mund të kenë me një strukturë politike. Besoj unë tani, e kupton? Edhe sepse do ishte tragjike me të vërtetë që ne të mendonim se kjo punë ka marrë fund sepse në Bruksel apo UEFA apo struktura të tjera sportive dhe jo sportive, kulturore dhe politike të Europës janë të frymëzuara gjithkohë nga një sentiment antishqiptar apo janë të frymëzuara gjithmonë kupton nga një qasje korruptive, nga interes korruptiv. Do ishte dramatike po të do kompromentoje kupton gjithë ajo, gjithë pasioni ynë genuin për Europën. Po. Mirë do ishte të kompromentoje që tani, edhe gjykimi do vi shumë shpejt ai kompromentim do vi, po të kishin filluar që tani kishim zgjuar. Jo, si do qoftë unë insistoj, do nuk ka mbaruar çështja. Jo, që do kemi avokatë që kanë ndezur debat edhe në mjediset e UEFA-s dhe brenda grupeve të gjykimit dhe sidomos tek ekspertët. Ka debat shumë të madh për këtë gjë. Edhe shtypi sportiv europian është shumë i ndarë për këtë. Atëherë pala jon këtë do të synojë, do të synojë të rekrutojë në thonjza emra të rëndësishme, do që edhe janë shprehur, u shpreh Ibrahimovic, u shpreh Ronaldo, u shpreh po këta u shpreh vetëm pak. Po nëse këta si thua i kurdis nuk duhet më merret në kuptimin e keq, sigurt do blehen, asë këta janë njerëz që nuk kanë as nevojë, do të blehen. Po nëse këta si thua këtyre ditë ja prezantosh situatën, edhe një fjalë këtyre peshon shumë. Sigurisht. Kështu që varet shumë si do punoj palajon me avokatët me të gjitha. Po tani u ishte sepse ju dha disa pamje që ato janë parë disa herë, do nga nuk jam shfaqur vetëm nga ju, jo vetëm nga ky televizion, por edhe nga televizion, nga gjithë televizionet e Shqipërisë, bile edhe nga televizionet e botës. Unë vura re që aty ishte një turm e tërë që ishte një kor si thuash a thua se kishin bërë shtërvitje, si kor i gjithi, për të kënduar ato fraza që ata kënduan, kupton? Edhe un pash një urrëti të madhe. Nëse e vëre, nuk ka duar që nuk janë të ngritur. Edhe është momenti kur përdasin vritin shqiptarët. Edhe un kam pyetur veten gjithë të kohë, si ishte mundur kjo urrëti? Është një pyetje që besoj e kanë bërë të gjithë. Edhe shpjegimin besoj e kanë të gjithë, ose pjesërisht, le të them. Ose më mas... sinqert, nuk e kam gjetë dot përgjigje. Po jo, shpjegimi është ky, është një histori, kupton, cilën ne e njohim. Është një histori marrëdhënies të vështira midis dy vendeve. Po do ta kuptoja në 1914-ën, po nuk e kuptoj në 2014-ën. Jo, jo, tani është më kuptueshme tani, tani është më kuptueshme. Po 10 vjet kanë kaluar nga që ndodhi në Kosovë, kupton? Po shkoja në larg sepse nuk janë të pajustifikueshme ato thirrje. Përveç kësaj, 99-ta. Përveç kësaj, përveç kësaj. Në un duhet dalë të roli që mund luajnë si thuash institucione, struktura, kultura i vendit, media. Ata djem të ri, nuk është vetëm historia e marrëdhënieve të vështira midis dy vendeve që i ka futur ato llogore, kupton, që janë historik. Po është edhe mënyra se si e kanë mësuar historinë ata.
është dhe media që ata lexojnë ditë për ditë, janë dhe libra që ata lexojnë ditë për ditë, janë dhe historia që ata kanë bërë për shkolla. Janë gjëra, janë probleme që i vlenin edhe për ne, kupton? Do t'i kemi edhe ne, do t'i marrim konsiderat këto kur tani nuk është rasti ta lexojmë veten tonë, kupton? Sepse si thua, ajo që kanë bërë serbët është më dukshme, është më rënd, është më mi po këto janë probleme përballë të cilave edhe ne, kupton, duhet të qëndrojmë, sepse janë dhe probleme tona. Profesor, në me nacionalizmi se e shoqë, më rëdhë më ikni nga pyetja nacionalizmi, nuk e dipë se kreni të këdeshja. Unë po nisem nga momenti fillestar që shtruat ju pyetjen. Do ja rast nacionalizmit rritet apo jo, një ngjarje e tillë, duke nëse ju citoj drejt. Po kjo, si pas mendimit tim, sigurisht që momente të tilla, sidomos ndeshjet e futbollit, nxjerrin në pa çfarë shoqëri të caktuara kanë për brenda tyre. Në rastin konkret u demonstrua në qëndrimin e tifozërisë serbe ndaj ekipit shqiptar. Sipas mendimit tim u demonstrua qartë një le të themi kështu, një dozë fuqishme urrejtje që për fat të keq politika në Ballkan dhe sidomos politika serbe injekton poshtë dhe janë bërë si votuesit ashtu dhe forcat politike ushqejnë njëra tjetër me këtë mitologji të tmerrshme që politike që është krijohet ndërkohë dhe duhet ta dim që... Po sa i sigurt është Ballkani nëse vazhdojnë të ushqehen jo, vendet e tij? Jo, unë desha të them këtë që prap unë nuk jam i shkurajuar nga këto ngjarje. Këto janë episode që të rënda, sidomos në marrëdhëniet midis dy vendeve apo dy popujve, por unë hyj tek optimistët që Europa dhe kursi orientimit europian sot për Ballkanin dhe për shqiptarët, po edhe për Ballkanin në tërsi, natyrisht që këto shfaqje ka mundësi t'i neutralizoj dhe sigurisht është një proces ky që do doj një kohë të caktuar, por unë kam besim që europianizimi i Ballkanit është një kurs i pandalshëm dhe do triumfoj mbi forcat e errta, do triumfoj mbi ata që jetojnë edhe sot e kësaj dite me mitet e historisë dhe në këtë plan unë mendoj që ne shqiptarët, se ne shohim veten tonë në këto suaza, ne shqiptarët sigurisht që duhet të përqafojmë më të mirën, duhet të ecim drejt kursit ton europian, agenda jon duhet të jetë gjithnjë agenda europiane, duhet të mbjellim frymën europianiste në gjithë hapësirën shqiptare dhe kështu do t'i demonstrojmë rajonit, forcave ekstremiste në rajon, do t'u japim mësime, leksione çdo ditë se si se cila është rruga e drejtë që duhet ndjekur pra populli ynë ka shqiptarët në rastin konkret dhe sidomos elita intelektuale, media, kanë mundësi, qarqet politike, gjë, klasa politike, kanë një mundësi këtu të shkëlqyrë, sepse nga çdo gjë e keqe sigurisht del dhe një e mirë, ta shfrytëzojnë këtë moment në mënyrë që faktori shqiptar të rrezatojë përkundrejt kësaj dhune apo shëmtije, të rrezatojë gjithnjë një frymë europianiste, dhe të rrezatoj, të jap çdo ditë të ofroj fakte dhe dëshmi që tregon se shqiptarët janë të vendosur të ecin në rrugën e Europës. Dhe të përdorin shprehjen e tyre, ata me gurë ne me pambuk? Jo, unë nuk do ta thoshja kështu se po të ishte kështu, ne Ballkani, jo, ju lutem, Ballkani po të ishte kështu, po që se ne do të kishim qëndrimin në përbal njëri tjetrit, në logore, në Balkan, do të lexonim keq historinë, nuk do nxjerrni mësimet e duhura nga historia, unë them që për Balkanin, për popujt e Balkanit, është më mirë të
të shohin nga shembulli që jep Europa e Bashkuar. Kini parasysh, Gjermania dhe Franca, që sot përfaqësojnë aksin e bashkimit Europian, se të kaluar kanë pasur dhe ku janë sot e kësaj dite. Janë një shembull për gjithë. Po ti nënshtrojmë verdiktit ata me gur, ne me pambuk, i bie që mos kemi pambuk as për plagët tona, po. Është një logjik tjetër në mes. Në rastin konkret, ajo që praktikisht pasoi edhe që shkaktoi kjo ngjarje, ka zgjuar dy debate në mediumet, jo vetëm tona, por edhe ato ndërkombëtare. A është një rrezik nacionalizmi shqiptar dhe gjithë arsyetimi bazohet tek dimensioni i asaj harte që mbante termin autokton. Dhe kjo shkaktoi irritimin më së shumti të opinionit serb dhe pastaj që u mirë trajtua edhe në servirjen mediale në mediat ndërkombëtare. Ktu mendoj që ka një diskutim për cilin duhet mbajtur një reagim shumë konstruktiv nga ne, si media, po dhe nga opinioni publik dhe sidomos opinion bërësit. Sepse e vërteta është që kjo ngatron dhe eklipson një lloj kuptimi procesi natural të bashkimit kombëtar. Dhe nuk e kam fjalën për hartën, por e kam për atë marrje dhe dhënie organike brenda hapësirës kombëtare shqiptare. Dhe kjo gjë interpretohet si një lloj nacionalizmi. Unë mendoj që kjo është e gabuar dhe është pjesë e një strategjie që është jashtë nesh, matan nesh. Dhe matan edhe procesit natural që aspirojmë ne. Mediat tek ne këtë gjë nuk e ndjekin me inteligjencë. Po shifja sot në një nga gazetat e përditshme, që përcillej një shkrim i botuar në një gazetë amerikane, dhe thuaj, fshatrat shqiptaro grek të bregdetit i marës që paroj dhe piluri. Gazetari jonë që lexonte këtë gjë, e para njërë nuk vendos tekstin logjik të fjales pilur. Piluri, thotë. Dhe po futem në teritorin e profesorit. Po jo, kjo është një gjë, se këtu vjen tek amatorizmi raportues që kemi ne si media. Dhe kjo është një çështje vërtet kruciale për mendoj unë. Dhe pjesa tjetër për të mos mbetur tek kjo çështje është me atë që mënyra se si loboi media dhe natyrisht gjithë struktura organike e Federatës Serbe për këtë çështje. Pati një më ka bërë përshtypje një gjë jashtëzakonshme përmes rrjeteve sociale. U listuan çështjet të cilat mund të përdoreshin si argumente juridik nga trupa jon e avokatis në ballafaqimin që do bëje ke UEFA. Dhe ishte një kontribut vullnetar që nuk bëjnë emër të nacionalizmit, por bëjë si pas arsyetimit tim në mënyrë të kualifikuar dhe nga një ndjenjë qytetarie e përgjegjësie kombëtare. Kjo është një çështje që besoj edhe ke serbët nuk mungoj, sepse të paktën në shtypin edhe në mediat audiovizive kjo gjë u mbaj strukturuar sigurisht. Ose ne kemi një rast tjetër që nuk është brenda ja për ta mbyllur arsyetimin. Një nga ngjarjet që gati ishte në të njëjtën vokacion, sa edhe vetë ngjarja ishte paraqitja në një studio të një emisioni komik të një gazetari shqiptar që është rezident në Beograd, Idro Seferi. Çfarë impakti pati kjo në opinionin shqiptar ose serb, sepse pati në të gjithë. Nga më të jashtëzakonshëm. Pse? Sepse aty gazetari reflektoi me një inteligjencë të lartë. I solli në vëmendje në qendër të emisionit të medias B92, i tha që kjo buka është pak e djegur se ju dogjët dyqanet e shqiptarëve në Vojvodin. Mirë, po çfarë ndodh? Dhe mediat ona nuk e fokusojnë thjesht si një lajm për ta mbyllur arsyetimin, por është thjesht shkëmbimi i fakteve. Sot në mediat ballkanike ka bërë përshtypje një deklaratë një çetniku, Ravko Zhivković, i cili shprehet për një lloj internacionalizmi slav, duke ardhur, janë gati shumë çetnik rus për të ardhur për mbrojtur pakicën serbe në Kosovë. Pra këto janë gjë, po ama kanë qenë në kryelajmi medias ballkanike sot kjo gjë. Atëherë çashtu, ky është nacionalizëm jon apo një internacionalizëm agresiv i dikujt tjetri? Si gjithmonë, kur është mbyllur koha, ka përfunduar emisionin Dizet Debati. Kështu që e kam përfunduar kohën dhe më pyesin sa shtesë do arbitri, s'ka shanse për shtesë se duhet futemi për lajmet. Batutën e fundit vjen profesorit. E fundit është që më merr mendja se të gjithë sa jemi, duhet të jemi më të kujdesshëm në atë që themi. Kur po fliste Aleksandri, mua më erdhi në mendje një gjë që e kam shkruar në një libër timin,
edhe po e përsërisonte. Ne nuk do të bëjmë kompromise me ato që janë të paprekshme. Për shembull, e që lidhet me shqiptarët në trojet e veta, jashtë Republikës, por në Kosovë, në Maqedoni, në Malzi dhe në Mëgjër. Është një kompromis dhe skeq, i keq, i kritikushëm i medjave dhe i politikës shqiptare, zonat trevat shqipfolse. E kam thënë me shumë të slem, sonte po e them me shumë qetësi. Në Strug, ata që janë shqiptar, janë pa shqiptar sa unë që po flasë sonte këtu. Dhe nuk janë shqipfolës. Universitete shqipfolse, janë universitete shqiptare të trevave shqiptare që janë shqiptare dhe mezi po përqipiqen të jetojnë, të mbijetojnë si të tilë si shqiptar. Dhe ne duke i që shqipfolës është Kumin në Pekin, është Basil Shaderi në Zvicër, është Ulmar Uiku në Suedi, që kam surë Shqipen dhe është shqipfolës. Ne nuk kemi probleme për të ndarë hapsira. Shqiptaret në Kosovë janë në trojet e veta dhe janë shqiptarë dhe nuk janë serb që flasin Shqip. Mirë, pas kanë qenë kur. Mos t'i hapim të gjitha problemet? Jo, se... vetëm këtë për të mbyllur edhe fundit që besojmë, kam dëshirë të them, mediat duhet të bëjnë më shumë, mund të bëjnë më shumë dhe mund të drejtojnë politikën që t'i bëjnë mirë punët, sidomos në dy drejtime. E para... Kur politika i dëgjon? Po, jo, duke bërë, sepse është edhe një gazetari që quhet me një term në fjalë të huaj investigative, po është hetimore. Gazetarë që hetojnë dhe që bëjnë atë që thoshte Bernard Shaw. Gazetari i mirë, kritik i mirë është ai që vën gishtin aty ku dikush ka vënë dorën. Gazetari i mirë, dhe kemi shumë gazetarë, dhe uroj të kemi të tillë, edhe në këtë panel kemi dy, edhe unë nderoj, edhe juve. Duhet t'i thot politikanët, hiqe pak dorën se ke diçka poshtë dorës. Ky është gazetari. Dhe në këtë rast, edhe kur serbi vë dorën për të mbuluar gjërat e këqija, duhet vën dora, edhe kur shqiptari në qofse ashtu, po ashtu, duhet dhe vetëm kështu mund të ishim. Dhe fundit fare, janë ca gjëra që duhet ti kemi parasysh. Për shembull, duhet vini më shpesh në emisionet po, televizive. Është Mark Milani që ka qenë luftar me shqiptarët dhe ka shkruar një libër shqiptarët dhe malezisht dhe i ka lëvduar shqiptarët për cilësitë që kanë pasur. Është Dimitri Tucevic, i cili është një historian që ka shkruar në mënyrë objektive për shqiptarët dhe për serbët. Këto elemente duhen lexuar edhe nga gazetarët edhe nga politikanët para se sa ta hapin gojën dhe të veprojmë si që thonë Kosovarët, e kam qefë t'i përshëndes me këtë thënje, duhet me zgat qafën para se të flasim. Pra, do me thënë, t'i mendoj mirë gjërat para se i themi. Faleminderit Gjovalin Shkutaj, Musa Fanano, Feri Duka, Aleksandër Qipa, ka përmënduar koha, faleminderit dhe ju për vëmendje, natën e mirë. Program mundësohet nga Vodafone. Un jam ready dhe shokët më thërrasin i përgatitur, sepse kjo është fuqia ime.